A jeni mirë, Migota. Po shkën tjetër. Po këndoni ti. Po këndonim të dy ne, po bënim videoklip. Po çat bën? Oh, kush e ka marr sa? Kristi. Kristi Serbel. Ja sa goca. Ki di ti, ki ka da. Bane, bane, ato tondën, tondën. Hajde. Ta mba ritmin Dea, shite. Dea. Nuk është loja me, nuk është loja dysheku. Baroj loja dysheku, Dea. Hajde, hajde, hajde. Nuk kemi të shumë. Hajde, Nita. Alo, unde? Ei, ei, ei. Nita. Ce poziție ești cu asta că mi-ai practicat, Nita? Ha, prieteni, ce am dat de nul? Eu pasat. Prieteni, prieteni, că am vrut. Hai, Nita. Alo, unde? Ești pa. Super grup de dance kemi. Dike se finika, kjo përse se selamo. Farmacia, ja, ja mu farmacia. Mund të gjeni. Problem kemi e pasel. Bravo, bravo! Shuk, shuk, o pleti. Haide. Haide. Poți să-i fie mine. Do bune break dance-ul meu? Break dance-ul meu, bu, haide. Dance me break apo break dance? Haide. E bără. Piesă coreografis. Hai, ga një në mes, një në bat. Cu s-a fost în mes? Haide, haide, haide. Bravo! Bravo, bravo, bravo! Opa! Bravo, Jori! Bravo, Jori! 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 Bravo! Si jetë lek, Jori, në valzim. Shqipon, shqipon! Bravo, bravo, Nita! Nita në këtë moment dhe të tonë pa bëj. Kjo është ketri, nuk është shqipon. Kje nga të kërë. Bledi, kje rrë. Bledi, kje ti. Ha, Bledi, vedën do të shohëm. Breakdance, breakdance. Po, ce mai fac rest? Hajde. Do nominojt Nita në vetë. Nominojt Nita në vetë. Del nga shtëpia. Ta me kode. Nita. Nita ndërko kur t'i thije të emri me vërte. Nita, bravo. E mbam vetë Nita. Op! Bravo. Ti e ke fajnë. E mbam vetë Nita. Ishte. E mbam vetë Nita. Aja zra të bëri reklam Nita.